Infrastruktura e papërshtatshme ka lënë pa votuar qindra prej personave me aftësi të kufizuar në vendin tonë. Sipas vëzhgimit të Fondacionit Shqiptar për të drejtat e pakëveç infrastrukturës, problem për pjesëmarrjen e këtyre personave në votime ishte edhe mos përfshirja e tyre në listat e votimit. Mungesa e infrastrukturës në qendrat e votimit të jashtë procesit të votimit, personat me aftësi të kufizuara. Nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Bibaj bën thirrje shtetit të investojë për të mos përjashtuar nga procesi i votimit këtë kategori. Në çeljen e legislaturës së re, paktën kështu është premtuar, do të nisin edhe punët për ndryshime, ndoshta dhe radikale në kodin zgjedhor. Duhet ta shfrytëzoni kohën që keni deri në shtator tetor për të përgatitur rekomendimet e draftuara, do të sugjeroja unë. Ndërsa një raport i publikuar nga Fondacioni për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara evidenton se 62% e qendrave të votimit nuk kanë infrastrukturën përkatëse. Në zgjedhjet e 25 qershorit një numër i vogël i personave me aftësi të kufizuara kanë votuar për shkak se Shqipëria në aspektin e infrastrukturës ende nuk garanton lehtësi dhe në anën tjetër kjo kategori personash vijon të jetë e izoluar. Gjedhjet e një raporti të Fondacionit Shqiptar për personat me aftësi të kufizuar evidenton se në 4 qarqe, Tiranë, Elbasan, Vlorë dhe Shkodër 70% në qendrave të votimit të vëzhguara nuk kishin fletët e posaçme me të cilat votojnë personat që nuk shikojnë. Nuk ka të dhëna të plota se sa është numri i personave me aftësi të kufizuara që kanë të drejtën e votës, por në këto 4 qarqe kanë votuar 381 persona të shoqëruar nga familjarët e tyre.